WhatsApp thyen rekord, ja sa mesazhe u shkëmbyen në sekondë gjatë Kupës së Botës. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Gjatë finales së Kupës së Botës që është zhvilluar më 18 dhjetor në Katar, platforma e mesazheve WhatsApp, e cila operon në kuadër të Metas, ka thyer rekord me mesazhe. Ka qenë vetë themeluesi i Metas, Mark Zuckerberg, i cili e bëri të ditur lajmin. Ai ka shkruar të martën në llogarinë e tij në Facebook se gjatë finales, në WhatsApp ka pasur 25 milion mesazhe në sekondë. Zuckerbergu përveç rekordit të thyer nga WhatsApp, ai gjithashtu ka përmendur edhe postimin e Kupës së Botës të Leo Messit, i cili siç ka thënë, tani është më i pëlqyeri në historinë e Instagramit. Postimi i Kupës së Botës i Leo Messit tani është më i pëlqyeri në historinë e Instagramit. WhatsApp gjithashtu arriti një rekord prej 25 milion mesazhe në sekondë gjatë finales, ka thënë Zuckerberg.